nderuar shikues, tashmë jemi zhvendosur në hapësirën dhe momentin e intervistës edhe për sonde. Sonte me ne në studio do të jetë zoti Ervin Bushati, sekretari i grupit parlamentar në Partinë Socialiste, me cilin kemi vendosur të flasim për zhvillimet dhe aktualitetin politik nga arena politike pikërisht në vendin tonë. Zoti Bushati, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën, është kënaqësi. Pak ditë më parë u publikua dhe raporti i fundit i Instatit, i cili flet për 3 mujorin e fundit që sigurisht na flet për një referohet një rritje ekonomike me 4.5%. A janë shpresdhënëse këto shifra për objektivin e kryeministrit, të cilin deklaroi 2 ditë më parë, i cili flet për 5% brenda këtij viti? Po, faleminderit. Rritja prej 4.06% në fakt është shumë lajm i mirë për ekonominë dhe shpeshherë jemi mësuar si qytetarë të Shqipërisë të shikojmë që politika të ketë një ndikim zakonisht negativ apo turbullues në ekonominë shqiptare dhe për herë të parë po shikojmë që ekonomia është në një trend të shëndetshëm, politika ka ndikuar në mënyrë pozitive, që mas zgjedhjeve bilezdhen gjatë fushatës elektorale, patëm një sjellje politike e cila është në ndim të biznesit dhe të rritjes ekonomike, dhe po shikojmë dhe zhvillime në parlament, apo dhe të politikës, ndërmjet forcave kryesore parlamentare, të cilat po sillen në mënyrë të përgjegjshme. Në fakt, edhe miratimi i planit qeverisës dhe i qeverisjes, votimi në parlament, në bas një seancë e maraton 24 orësh gati, po ashtu dhe të ndën e kaluar, një seancë në 18 orë, e shikon jetën parlamentare dhe politike në vend drejt shinave programatike, një stabiliteti dhe një konsensusi në termat e diskutimit edhe të mbrojtjes programeve apo të qëndrimeve të gjithë palëve, qoftë ato në mazhorancë apo në opozitë. Dhe në fakt unë dua të përshëndes edhe opozitën e cila është treguar konstruktive, duke biseduar për programin dhe për çështjet të cilat vinë në parlament. Të njëjtën e kaluar ne kishim edhe aktin normativ të buxhetit të vitit 2017, ku diskutimi ishte tërësisht i shëndetshëm nga të gjitha forcat politike dhe më në fund mund ta shikojmë politikën jo si një faktor turbulues apo destabilizues në ekonomi, po si një faktor stabiliteti dhe zhvillimit të qëndrushëm dhe të shëndetshëm, sepse pavarësisht se kemi qenë një vit elektoral, pavarësisht se kishim një ministër financash që filloi vitin me Partinë Socialiste dhe pastaj një ministër teknik i Partisë Demokratike, gjithë parametrat makroekonomik apo dhe stabiliteti financiar që i përket Ministrisë Financave dhe të Ekonomisë ishin të garantuara dhe kanë qenë në një trend stabilizues dhe shumë pozitiv dhe të shëndetshëm për ekonominë. Pavarësisht se kishim forca ndryshme politike, të ardhurat kanë qenë në nivele shumë pëlqyeshme, shumë afër projeksionit, nuk ka pasur shpenzime elektorale si në vitet e tjera, nuk kemi parë pra paratë hedhura dëm vetëm gjatë fushatës, me ndryshimet që miratuam dhe vitin e kaluar në ligjin organik të buxhetit. Financat publike sot janë në një trend shumë stabilizuar, janë më tepër një përgjegjshmëri se sa një faktor i që pengon ekonominë siç ka qenë më parë. Ishte një vit elektoral, ishte një vit që pa ministër financash nga të dy krahat dhe trendi ekonomik ka qenë shumë i mirë. Pra për herë të parë mund të themi që politika është jashtë zhvillimeve ekonomike dhe të biznesit në Shqipëri në sensin negativ dhe më në fund kemi parametra të cila po rregullohen, si rritja ekonomike, si deficiti buxhetor shumë i përgjegjshëm, -2.4% në raport me GDP-n, si gjithë parametrat e tjerë, eksportet janë rritur në nivelin 16%, dhe shumë trende tjera ashtu si lexuat dhe unë pak më parë, po ju dëgjoja për uljen e kredive të këqija, pra janë disa parametra që tregojnë se ekonomia më në fund po zhvillohet tamam ashtu siç i takon Shqipërisë, pra gjithë qytetarët dhe biznesit kërkojnë një të ardhme më të mirë, kërkojnë rregulla loje më të drejta, më të parashikueshme, më transparente dhe më në fund politika ka maturinë dhe përgjegjshmërinë që t'ia japi këtë biznesit dhe qytetarëve shqiptarë. Pra le të themi, le të konstatojmë që me elementet që ju lart përmendët, objektivi i rritjes me 5% brenda këtij viti është i realizueshëm. Ne mendojmë që këto parametra mund të arrijnë dhe mund të shkojë edhe më tej, sepse trendi i viteve të 4 viteve të shkuara të mazhorancës ishte që nga një rritje anemike në 1%, sot flasim me një rritje ekonomike mbi 4%. Pra ka një përmirësim të ndjeshëm. Dhe mendojmë që po të vazhdoj kështu, përmirësimi do... Trendi matematik mund të shkoj dhe deri në atë fazë,
ndonë se mendojmë që ka disa motor të ekonomisë të cilët sa po ndizën, ne këtë e ndjem, morëm aprovim, morëm dhe mbështetje dhe nga FMN-ja, nga Bashkimi Evropian, për dy parametra shumë të rëndësishëm, cilët u arritën me zgjedhjet e kaluara. Rradh të parë, patëm një stabilitet politik dhe një fushatë elektorale shumë të qetë, një vazhdimësi apo të kontinuitet të pushtetit, të njëjtës majorancë, pa probleme, pa kontestime për herë të parë, pa çështje të çuara në prokurori apo të pamiratuara në tërsinë e saj në KQZ. Dhe dyta shumë faktor i rëndësishëm është reforma në drejtësi. Për të dyja këto kushte që Bashkimi Evropian, partnerët tanë kryesor strategjik, Banka Botërore, FMN, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra të gjithë në sinkron, kanë qenë që reforma në drejtësi është domosdoshme, nuk mund të shtyhet, duhet zbatohet dhe zgjedhjet duhet të jenë të pakontestuara, transparente, të qeta dhe demokratike. Të dyja këto mendoj që janë faktor stabiliteti dhe nëse do të kthehen në motor të fuqishëm të zhvillimit ekonomik, sidomos reforma në drejtësi, që është kushti kryesor për të pasur një zhvillim ekonomik të qëndrueshëm, të vazhdueshëm dhe që mund të ftojë nesër jo vetëm bizneset shqiptare të investojnë më shumë, por dhe bizneset e huaj, ndërmjet investimeve të huaja direkte, të ndjenë më të sigurt në një vend ku nuk drejton politika apo orekset e politikës apo abuzimet politike që vijnë nga politikanët, por e drejton ekonominë ligji dhe vetëm sundimi i ligjit vendos se si do të jetë ardhmja nesër e ekonomisë shqiptare. Pra, kjo është një garanci kryesore e shtuar që nuk ka qenë deri më sot, si për bizneset shqiptare, ashtu dhe për bizneset e huaja. Dhe ne mendojmë që kjo me të vërtetë do t'i japi, do të zhvilloj shumë potencialin ekonomik të Shqipërisë në skenën ndërkombëtare. Ndërkohë, zoti Bushati, një hallk më e dobët është vlerësuar të jetë mbledhja e ardhurave. A do të ndryshoj diçka në këtë drejtim? Mbledhja e ardhurave ka qenë tërësisht brenda projeksionit të vitit të 2017, ka qenë nivelin 100%, nuk është parë si hallk e dobët, më thënë drejtën, ndonëse unë nuk e shoh shqetësuese këtë. Ne kemi pak edhe nga sistemi i kaluar këtë konceptin e realizimit të ardhurave. Në konceptin tim si ekonomist dhe financier është që tatimet, doganat, pra shteti duhet të jetë facilitator, duhet të jetë ndihmues, duhet të jetë partner me biznesin, si shqiptar ashtu dhe tuaj, dhe duhet shikoj që si t'ja ulësoj sa më shumë punën. Pra, parimi kryesor, synimi kryesor, fokusi, si lazer, nuk duhet të jetë sa mbledhim ne nga bizneset dhe sa korrekt janë ata me ne me taksat. Ky është një ushtrim matematik. Por sa ja lehtësojmë punën atyre që ata nesër të punojnë më shumë, të punojnë më të qetë, investojnë më shumë në Shqipëri, pra, nëse kanë pasur 10 hallka për të kaluar, për të hapur një biznes, nëse ju janë dashur 100 orë për të plotësuar tatimet, ato tax form që quhen, që maten në të gjithë botën, pra, sa hallka kanë rënë gjatë këtyre 4 viteve, sa më shumë është përmirësuar klima e biznesit. Dhe Shqipëria, klimën e biznesit në vitin e kaluar e zhvendosi me 30 vende në raportin e Doing Business, 36 vende raportin e Doing Business të Bankës Botërore. Pra, për mendimin tim kryesor duhet të jetë sa është partner shteti me biznesin, me sipërmarrjen dhe sa e ndihmon kjo rritje ekonomike, kjo sipërmarrje, ky zhvillim ekonomik qytetarin sot dhe sa përkthehet në mirëqenie për qytetarin, pra nga piramida e zhvillimit ekonomik, sa rrin në mënyrë kapilare të shkojë deri tek familjet shqiptare, pra si përkthehet kjo në mirëqenie të shtuar dhe në shërbime më të mira, më me pak burokraci, më me pak korrupsion, më të shpejta, më transparente, dhe pse jo me zero takime ndërmjet administratës dhe qytetarëve, pra sa më shumë bien hallkat e komunikimit. Pra, sa më transparent bëhet komunikimi ndërmjet administratës dhe biznesit, apo dhe administratës dhe qytetarëve, aq më mirë shoqëria dhe aq më e fuqishme është ekonomia dhe biznesi shqiptar. Meqense jemi tek biznesi dhe marrëdhënia me shtetin me instancat shtetërore, ju keni paralajmëruar një aksion anti-informalitet. Një i tillë, nëse zgaboj, është iniciuar edhe 3 vite më parë kur ju erdhët në pushtet, në fillim të marrjes së pushtetit. Cila është diferenca mes dy aksioneve? Personalisht fjala aksion nuk më pëlqen shumë, se dua ta shikoj marrëdhënien ndërmjet biznesit dhe shtetit si një ndërmarrje të vazhdueshme në mënyrë kontinuum, ku nuk ndërpritet dhe nuk ka të bëjë me ngritje dhe me ulje apo me amplituda apo me periudha më të egra apo më të buta, por si reforma të ndërmarra, të cilat në mënyrë të shtrirë afatgjatë në sinkron ndërmjet dy partnerëve kryesor, shtetit dhe biznesit, pra të përmirësojnë klimën e biznesit, ja bëjnë më të lehtë biznesit për të zhvilluar
ekonominë në Shqipëri, pse jo dhe në rajon, si në Kosovë, Maqedoni, Malzi e tjerë. Dhe kjo që do të fillojmë është diçka e parashikuar e paralajmëruar, nuk ka të bëj fare me teorinë e aksionit siç i mësuar ne, por ka të bëj me një ndikim apo me një impuls të ri, le të themi, le ta quajmë impuls se sa aksion, me një impuls ku qeveria fillon edhe kthehet në partner, kthehet në konsultues, pra mendohet që të ngrihen grupet përbashka, mos ketë më shumë kontrole në mënyrë të vazhdueshme gjatë gjithë vitit, po të ketë takime konsultuese ku grupet të përbashkura të doganave, të tatimeve, inspektoratit të punës, bëj një kontrol, ose bëj një takim me biznesin, mos ta quajmë dhe kontrol, ku mos shikohet si metod penalizuese apo ndëshkuese, por më shumë si një pikë kontakti për ta motivuar, për ta konsultuar dhe për ta ndihmuar që tjetë sa më në raport të drejt me ligjin dhe me administratën dhe me shtetin, pra me detyrimet e veta. Dhe kjo është në ndim të biznesit ndershëm, sepse biznesit ndershëm është ai që ka mbajtur peshën e zhvillimit ekonomik, mban qytetarët apo administratën, mban qytetarët parë me shërbime dhe me mallra, me produkte, mban mbisuvet e veta administratën dhe shtetin, rrogat tona paguhen nga taksa paguese dhe nga bizneset shqiptare dhe ne duhet t'ja u kthejmë këtë sens pozitiv dhe mos jemi penalizues, po t'jemi më shumë konsultativ dhe ndihmues. Pra, mos shikohet sikur ne shkojmë për të penalizuar apo janë parashikuar dhe masa konkrete. Shiko, masat janë gjithmonë sipas ligjit. Ligji është aty dhe nëse vërehen shkelje, patjetër që nuk mund të thuhet që do mbyllen syt. Pra, por nuk do shkohet me konceptin për të ndëshkuar dhe për të qenë në sensin penalizues apo për të shkuar me hije në rënd të shtetit. Vetë kryeministri në takim para dy ditësh me Sipërmarrjen Shqiptare tregoi një filozofi të re komunikimi dhe bashkëpunimi dhe bashkëjetesë ndërmjet shtetit dhe biznesit. Pra që nuk ka të bëjë me atë frymën e rënd apo hijen e rënd apo peshën e rënd penalizuese të shtetit i cili e trëmb apo e lë pa gjumë biznesin. Por ka të bëjë me atë që kur shteti rradh të parë ka nisur një reformë të madhe për sundimin e ligjit, pra kur në fund fare nëse një biznes, një qytetar shqiptar mendon që ka i drejtë dhe nuk ka as ministri i financave, as kryeministri, as Ervini, apo as një deputet apo as një ministër, shkon gjykatë dhe fiton. Kjo është maksimumi i garancisë për një biznes. Pra nëse kryeministri Rama nesër ka gabim, le të shkojë në gjykatë dhe të fitojë qytetari apo dhe biznesi i ndershëm. Dhe sundimi i ligjit, reforma në drejtësinë rradh parë jep të garanci. E dyta është edhe mënyra e sjellurit me biznesin, ku nuk shikohet si kundërshtar apo si rival apo si përball, por shikohet si krah dhe si partner. Dhe ne sot e kemi mundësinë sepse edhe politikisht jemi një forcë e cila u mandatua nga qytetarët shqiptarë që me 74 vota, pra të shkoj më thellë dhe më gjerë me reformat e vetme si forcë politike, pa pasur pengesat apo ndalesat e një koalicioni politik që mund ta bëndet mosesta i shpejt. Për herë të parë në Shqipëri ne kemi një kontratë demokratike që është lidhur me votuesit dhe qeverisjes. Pra jo që në fund të votimeve mblidhen disa burra më të mirë ose më të këqij mes tyre dhe mbyllin një kontratë që nuk e kanë vendosur qytetarët shqiptar. Pra, nëse më përpara kishin dhënë kaq vota kësaj force, aq vota një force tjetër, lidheshin në fund 2-3 kryetar dhe lidhin një qeverisje. Për herë të parë kemi një kontratë demokratike me një përfaqësi direkte, ku qytetarët ja kanë dhënë Parti Socialiste, kryeministri Edi Rama dhe përgjegjësia patjetër që do jetë direkte, pra do jetë 100%. Edhe kryeministri Edi Rama dhe Partia Socialiste dhe kjo mazhorancë nuk mund të fshihet nesër dhe të thotë që ne na penguan në këtë reforma, siç me të vërtetë ndodhi në mazhorancën e kaluar, shumë reforma pengoheshin dhe për arsye politike ndërmjet 2-3 partnerëve. Pra, nuk kemi dhe ne kufshihemi, kështu që dhe ne jemi shumë të interesuar dhe kemi vullnetin dhe në fakt e kemi pasur dhe dëshirën e mirë të prandaj e morëm dhe votën nga qytetarët që të bëjmë një shtet ndryshe, të kemi një realitet ndryshe, si politik ashtu dhe ekonomik. Dhe me thënë drejtën, jo vetëm mbështetja politike dhe demokratike me vota, po dhe sinjalet si në ekonomi janë pozitive, ashtu dhe të partnerëve ndërkombëtar janë shumë pozitive. Ne javën e kaluar kishim dhe takime për ta mbyllur me reporterin e Parlamentit Evropian për Shqipërinë Knut Flenkenstein, isha bashkë me kryetarin e grupit të zonë Tauland Balla dhe ishte shumë i qartë në mesajnë që na tha që Shqipëria ka qenë ka ndërmarrë një reformë shumë pozitive përsa i përket sundimit ligjit dhe reformës kushtetuese
për të pasur më në fund linjë Shqipëri dhe zgjedhjet kanë qenë të lira dhe të ndershme dhe transparente. Kuptohet me problemet që kanë kjo anë e botës, por që gjithmonë janë drejt përmirësimit. Ajsa kur ishim fushat dhe kam qenë dhe po këtë studio, ndoshta na do të vjetrën një këtë terren kaq moderne, por e kemi thënë që fushata dukej shumë e qetë për të qenë e vërtetë. Dhe në fakt fushata ka qenë shumë e qetë dhe nuk pati asnjë incident, nuk pati as postera nëpër rrugë, as flamuj, as ato pasionet elektorale, as shpenzimet dhe gjithë abuzimet elektorale që bëhen zakonisht me paratë e qytetarëve shqiptarë që quhen fonde publike. Dhe të gjitha këto bashkë bëjnë që ne kemi mbështetjen e partnerëve ndërkombëtar, jo vetëm nga ana politike, por dhe në pikpamjen ekonomike, pra të kemi më shumë investime. Dhe Shqipëria shumë shpejt, me pak fat ndoshta edhe ndër marrëdhënieve politike që ka Bashkimi Evropian, të marrë vitin e ardhshëm, kështu na tha, të paktën ftesën për në Bashkimin Evropian. Pra të jemi më të integruar me Europën. Ndërkohë, zoti Bushati është përfolur shumë për fondi 1 miliard euro për koncesionet. Çfarë është konkretisht dhe le ta sqarojmë dhe si do të realizohet? A mund ta quajmë një lloj borxhi të fshehur, meqense ekspertët por edhe opozita kanë vlerësuar se fondet publike në këtë rast përqendrohen në pak duar dhe ndikon edhe te borxhi njëkohësisht? Ne nuk duhet të shikojmë me kaq dyshim apo me teori konspirative investimet apo zhvillimin ekonomik, sepse e kuptoj sfidën apo dhe mosbesimin, sepse shpeshherë politika ka qenë e pandershme, e pa drejtë dhe jo transparente me qytetarët dhe me biznesin. Fakt dhe kanë të drejtë që shqetësohen, por kjo nuk duhet na pengojë ne që të përdorim metoda investimesh apo zhvillimi apo iniciativash apo sipërmarrësh ekonomike, cilat sot ndodhin në të gjithë botën, dhe të ftosh bizneset investojnë në Shqipëri, qoftë ato tuaja apo dhe shqiptare, në çdo lloj formati bashkëpunimi, nuk duket as pak e përfolur, e fshehtë apo jo transparente. Pra çdo lloj formati për të rritur investimet e huaja direkte. Pra, pak a shumë vitin e kaluar ne kishim një vit rekord investimesh tuaja direkte që ishte 1 miliard euro. Dhe shpresojmë që edhe në këto vite që do vinë të kemi nivele të tilla zhvillimi dhe investimesh. Pra po të shikojmë që Shqipëria po punon shumë mirë me eksportet. Eksportet kanë qenë në nivele 15-20% më të larta se vitin e kaluar. Turizmi ka një hov cilësor dhe sasior. Zhvillimet politike të qëndrueshme, reforma në drejtësi, investimet e shtuara për atë që do të ndihen në ekonomi. Dhe të gjitha këto do të bëjnë që qytetarët e huaj, po dhe ata shqiptar, si bizneset janë më të tërhequr nga ekonomia shqiptare dhe të investojnë më shumë. Formati se si do të zgjidhet dhe si do të negociohet apo facilitohet ndërmjet gjithë aktorëve në treg, për mua nuk është problem. Për sa kohë ka rregulla të qarta loje, ka një sistem dhe një shtet ligjor që është mbi politikën, pra në fund është gjykata që e përcakton se kush ka drejtë, dhe jo kryeministri, as deputeti, as ministri, pra mund të jenë gabim gjithto dhe të fitoj ligji, dhe stabiliteti politik që gjithmonë e më shumë po kthehet në një faktor pozitiv. Pra Shqipëria dhe në studimet ndërkombëtare të firmave kryesore mbot Standard & Poor's, Moody's, Fitch, Banka Botërore, FMN-ja shikohet si një partner i besueshëm strategjik, një vend në NATO shumë shpejt dhe në Bashkimin Evropian, i parashikueshëm, transparent edhe i bazuar në lishmëri, pra në një sundim të shtetit ligjor. Për sa kohë janë këto parametra, nuk ka rëndësi kush është kryeministër, kush është politikan, kush është ministër. Ekonomia do heci më mirë dhe qytetarët shqiptarë do ta ndjejnë më shpejt rritjen ekonomike, të përkthyer në produkte më cilësore, shërbime më cilësore, po dhe më shumë para në xhepat e tyre. Ndërkohë, majoranca socialiste ka kërkuar në emër të zotit Balla një tryezë politike për çështjen e integrimit. A është e nevojshme një tryezë e tillë, ndërkohë që pak minuta më parë dëgjuam që opozita e ka kundërshtuar, si Partia Demokratike ashtu dhe LSI-a, duke e cilësuar vetëm propagandë? Po në fakt, unë dua të them zakonisht ne kemi shprehen shikoj punën mos e shikoj gunën, për mendimin tim opozita është konstruktive, pavarësisht se çfarë thotë, duhet shikojmë se çfarë bën dhe kanë qenë shumë konstruktiv, kanë ardhur në parlament, kanë folur mbi programe, nuk e kanë pushtuar foltorin, nuk kanë bojkotuar dhe derisa ata gjejnë argumente dhe atë historinë e tyre politike apo argumentat që do përdorin për të pasur, sepse duhet ta shohim që është një opozitë e re që vjen mbas një humbje dhe një disfate të madhe, derisa ata gjejnë atë kredën e tyre politike, dinë çfarë t'i thonë qytetarëve, pra të fitojnë besimin të vetë, se dyja forcat politike vinë nga sfida shumë të mëdha, jo vetëm elektorale, por edhe brenda partive të tyre, janë ndruar ose janë kontestuar kryetarët. Pra unë shikoj më shumë si problemet brendshme vetë opozitës. Ftesa jon
është e sinqert, ka qenë kryeministri Rama dhe në parlament i ka bërë ftesë liderit opozitës, që të flasim për çdo gjë që ndron marrveshja e 18 majit, për çdo fush dhe iniciativë që ka të bëjë me faktor apo me rëndësi apo me fusha strategjike për Shqipërinë. Dhe për mendimin tim, jo vetëm duhet të ketë një tryezë për integrimin, duhet të ketë dhe një tryezë për ekonominë, duhet të ketë një pakt për ekonominë, duhet të ketë një pakt për shtetin ligjor, për gjithçka. Sa më shumë tulemi dhe të flasim, aq më mirë është. Dhe në fakt opozita po sillet e drejtë, transparente në këtë pikë dhe pavarësisht momenteve kur shprehen ndryshe, në fakt ka vepruar në mënyrë shumë konstruktive dhe ne jemi të një mendje që sa më shumë të flasim dhe të bashkëpunojmë dhe transparent jemi, aq më mirë është për qytetarët shqiptar. Sepse vetëm komunikimi, transparenca, parashikueshmëria në një vend normal si Shqipëria, në mes të Europës, mund të jetë një vend që thith më shumë investime, zhvillohet ekonomia dhe përkthehet më shumë demokraci, më shumë shërbime, më shumë mirëqenie për qytetarët shqiptar. Dhe mendoj se pavarësisht çfarë thot në momentet e caktuara opozita, mos e shikojmë çfarë thot sot dhe nesër. Po ta shohim që nga qershori ka qenë shumë konstruktive marrëdhënie me ne. Pastaj ata kanë ato problemet e veta, domethënë kanë ato kontestimet. Opozita ka më shumë probleme vetën sesa me ne, kështu që për mendimin tim kemi një sjellje shumë dinjitoze dhe të respektueshme edhe të opozitës, kështu që i shikoj si pozitive këtë sinergji të re ndërmjet opozitës edhe majorancës për të vlerësuar. Për një ekonomi, po, unë kam thënë dhe në parlament dhe i kam falendëruar sepse pavarësisht çfarë thonë për momentin, kanë ardhur, kanë votuar, edhe tenden votuan shumë ligje të cilat janë në për zhvillimin e ekonomisë, marrëveshje të rëndësishme për investime dhe e gjitha kjo është një frymë e re bashkëpunimi që vetëm për mirë i bën ekonomisë shqiptare, qytetarëve shqiptar dhe gjithë shoqërisë shqiptare në përgjithësi nëse. Për në fund, zoti Bushati, marrjen në pushtet për herë të dytë me marrjen e mandatit, kryeministri Edi Rama e proklamoi në mas idenë e bashkëqeverisjes me qytetarët. Megjithatë, ka ende pak konfuzion në opinionin publik. Si është menduar të funksionojë? Si do realizohet bashkëqeverisja e shumë përfolur me qytetarët shqiptar? Është një koncept i ri në fakt që po zhvillohet natyrshëm dhe në Shqipëri, po zhvillohet që mbas mbylljes së fushatës elektorale, ne natyrshëm kaluam në takime sistematike të pandërprerë me qytetarë për të dëgjuar, pra mos ta ndërprer komunikimin, pra nëse ne sot nuk kemi garë mes nesh si politik, pra nuk duhet shikohemi që si majorancë të shtyhemi nga e shkuara apo nga opozita për të bërë më mirë për qytetarët, por të rriqemi nga ardhmja. Fakti që ne nuk kemi sot garë me PD-n apo me LSI-n sepse jemi shumë më përpara, pra ne kemi një diferencë prej gati 70% me vendin e dytë, pra kemi 30 ca mandate më shumë se partia e dytë në parlament, pra që është shumë Shqipëri, një vend si Shqipëria. Pra nuk duhet shikojmë se çfarë kanë bërë ata dhe ne jemi të qartë në këtë pikë që nuk duhet merremi më shumë se çfarë nuk është bërë këto vite, sepse qytetarët nuk na kanë dhënë një mandat që të merrim me çfarë su bën kone PD-së etj etj, po të shikojmë përpara, pra, mos krahasojmë me të shkuarën. Opozita jonë e vërtetë është papunësia, është një ekonomi më e mirë për qytetarët, opozita e vërtetë jona është e kaluara pa një shtet ligjor të saktë, pa demokraci dhe prandaj nuk duhet shikojmë që në këtë erë të re politike të shtyhemi nga opozita, pra sa herë ata na shajnë ne të bëjmë diçka, por të tërhiqemi nga qytetarët, sepse qytetarët shqiptar janë shumë të qartë, pra janë shumë më përpara se sa është politika. Në fakt, sot çdo i ri, çdo qytetar shqiptar shikon çfarë ndodh në botë, ka një telefon, ka i televizor, di se çfarë ndodh sot në Europë dhe nuk mund të shtyhet më vetëm nga e shkuara, por duhet të rriqet nga ardhmja. Dhe kjo është filozofia jonë e re. Të rriqemi nga ardhmja dhe nga ato që duan qytetarët, pra pa parë mbrapa se kë kemi për të na shtyrë, për të na treguar sa keq kemi bërë diçka. Nuk duhet të presim na thotë PD apo LSI-ja sa keq kemi bërë diçka, por çfarë kërkojnë qytetarët për të ardhmen dhe për të nesërmen. Zoti Bushati, faleminderit edhe një herë që ishit me ne sonte. Ishte kënaqësi, faleminderit. Nderuar